Elida, suksese, të urojmë suksese dhe do vë na vish herë pas herë derisa të fillojnë me të rrit menja, sepse kështu fillon gjithmonë. Çdo artist në fillim të kënon, shkon edhe kur rrin cilin rritet menja. Por shpresojmë mos ta kesh të stil ti. Në fakt njerëzit që rritin në Evropë nuk e kanë këtë stil, ballkanasit më tepër. Tashi dua të ftoj dy personazhe të rëndësishme, të njerëz të mirë, familjarë të mirë. Mbi gjitha duhet prezantohem me ta sepse nuk patëm as kohë të prezantohem përpara se fitoj emisioni. Njëri jeton në Sloveni, tjetri jeton në Itali. Të dy janë sot instrumentistë të shakistë, të qiftelisë dhe instrumentave të ndryshme. Do keni kënaqësinë të dëgjoni në Folk Shqipshow sot, edhe unë jam shumë i gëzuar që i kam sot mysafir dy shqiptarë të diasporës Sloveni, Itali, që marrin pjesë sonte në Folk Shqipshow. E kemi thonë që shtëpia diasporës është e të gjithë shqiptarëve anë mbanë botës. Por dikush është edhe larg dhe nuk mundet për me ardhë, dikush kështu janë mundësit dhe kushtet mirë, por sot kanë gjetur kohën edhe mundësinë dhe me dëshirën e madhe i kemi në Folk Shqipshow Gjavit Hoxha dhe Ndue Kola! Ndue mirë zërë në Folk Shqipshow. Përshëndetje mirë zërë gjithë. Tash unë ju kërkej falje të dyve që përpara as patën mundësi mu prezantu. Më ke thonë që e kam një patriot në duket prej Puke. Prej Puke jendoj? Cili thëmë? Nga cilë të Pukës. Mirë se erdhe në Folk Shqipshow. Prej Mziut Pukës. Gjavit, du më të përmisu pak se nuk kom thonë që është patriot, por e kam vlla. Vlla? Absolutisht më ke thonë që është të përbes. Tash po, shumë përbes. Kam një vlla timin dhe që është nga Puka. Faleminderit shumë, unë ndihem shumë krenar që ju kam sot, edhe shumë i gëzuar i lumtur që jeni sot këtu. Sidomos një pukjan që kam për herë të parë në emisionin tim. Faleminderit shumë. Gjavit, faleminderit edhe prej teje, sepse të kam përcjell në Facebook, më kalon përshtypje biseda me ty, shkrimet me ty, respekt maksimum. Edhe gjithashtu ju përshëndes. Kështu që më vjen mirë që keni marrë rrugën, e keni ardhur edhe pak e mundimshme e lodhshme, por ndoshta ja vlen që jeni sot në Folk Shqipshow. Klasi. Si po kaloni, Gjavit, vazhdojmë pak me ty se ne jena shtëpis tash, na po kemi të dy. Si po kalon në Sloveni? Si është jeta në Sloveni? Sa vite i ke atje? Kam 36 vite në Sloveni. Sloveni? Po. 36 vite? 36 A ka vite. qenë vështira? Si fillim ka qenë pak i vështirë si çdo gërbetçar, mirë po me kalimin e kohës e arrin atë qëllimin, meqense se asku nuk i ma mirë se në shtëpi, kjo që dihet, sepse unë them që i huaj në truat tuaj gjithmonë është i huaj. Absolutisht. Edhe në Sloveni kemi një liri, më them shumë të madhe në përgjithësi. Nuk është, është liri. Është liri e madhe. Shumë liri e madhe, është një jetë normale. Aty kemë 10 vete, aty kam betë që 35 vite. 35 vite. Si janë raportet e shqiptarëve? Sepse në çdo vend të botës ku shkojmë Gjavit ne na shikojnë shtetasit aty vendi ku jetojmë pak si me sy shqiptar, disi a ndodhe kjo në Sloveni? Jo. Edhe pak a shumë i njohim edhe kulturën e tyre edhe nuk i kemë problem. Për shembull, të marrë shumë thjesht, fëmijët mi kanë lindë dhe rritë gati në Sloveni, nuk e kanë pas gjatë shkollimit dhe gjatë gjithë shkollimit ka prini një e marë, thashtëm. Nuk i kanë problem. Nuk janë të problem? Jo. Ka shumë shqiptarë në Sloveni? Kam pa që ka shumë? Ka shumë, mirë po i keni morë ju përëndimi kretë, pak kemi bërë. Po. Shumë shqiptarë kanë në Sloveni janë? Shumë kanë në Zvicër dhe në Gjermani. Jemi metë në gjenerata vjetër kështu. Ndua mirë se erdhe në Folk Shqipshow, ti ke vite në Itali? 20 vjetë. 20 vjetë. Nga Qelza e Pukës? Nga Qelza e Pukës. Okej, bukur shumë. Si kanë qenë të 20 vite për ty i dashur ndua në Itali? Një shkollë e re. Një shkollë e re? Që do të thotë një jetë tjetër, një jetë e re? Një eksperiencë shumë interesante. Qa i e marrë gjithë të vite në Itali? Çfarë ke punuar? Përveç se faleminderit që po mbani muzikën shqip, instrumentat shqiptare, malësore, po e mbani gjallë të dy, veshjen tonë po e mbani, kjo është një kompliment, mirë por punën tjetër që ke bërë për këtë 20 vite në Itali, ndu. Unë kam punu për fat të mirë, që më thanë, kam pas fatin, kam gjithë punë, si magazinier një fabrik, si shetë tuba hebrit, materialin nërshme hebrit, si më thanë. Po fillimi, gjithë se që Ka qenë e vështirë? Shumë e vështirë. Ka njerëz që ndoshta nuk kanë mund të stabilizohen me punë për 4-5 vjet, fati nuk ka.
thonë që Zoti që këna gjetë punë. Unë me familje dhe ma shumë sakrifisa që për kushtim dërim. Tash jeni mirë gjithë si familjen, jeni stabilizuar Itali. A shkon shpesh në Qelëz ndu? Thuj se para pandemisë, këna shku një herë në lidhje, po me pandeminë këtë 2-3 vjetë. Është rallu pak, thuj. Po bon pak si me frikë. Pra ti jeton ke familjar në Qelëz, pra familja jote dhe shtëpia jote është në Qelëz aty kur shkon në Shqipëri. Në lidhje. Në vendlindje. Bukur shumë. Kam keni dalë vëllezër ju dy tash, ku jeni njoftu ju dy bashk? Hajde Xhavit. Tash po vlasë në gjuhën vjetër pak, këta farë sanan këta, këta farë kompjutera ta. Rrjetet sociale, apo? Sociale. Instagrami apo Facebooku? Jo, Instagram s'kam. S'ke Instagram? E dëgjoj një zonë një sharkis kështu atë që bukur lënë, ha? Okej. Atë që bukur lënë, kush mund me kanë kjo njëri. Edhe e marrë dhe, si e marrë dhe, i shkruaj ndonës edhe. Do më thonë, e keni gjuhë në Facebook? Po. Edhe i ke shkrujt I tim? kom shkrujt edhe jemi, përmësit, asë një hesimi po, sot për herët por shihemi në emision. Mos ja futko. Jo, asë një. Sa e bukur kjo. Jo. Sa e bukur kjo. Për herët por jem, kështu, për herët por sa dimi, taku edhe... Ej, Malshoni, i big up, Malshoni, big up për Xhavitin e prandojnë. T'lutna, t'lutëm. Kjo është shumë interesant kjo, Xhavit, edhe po më gëzon fakti që një kol edhe një hoxh po marrë mbi emrat, shqiptar, dy vëllezër shqiptar, i thënë njëri tjetrit vëlla pa u takuar kur dhe sot takimi i parë ka ndodhur në Folk Ship Show. Për komplimente për dëra tërkitje kjo. Vazhdo e? Nuk e qenë me i furt i kuhet që o dintër një sakë dhe një pukjan. Dintër një sakë dhe një pukjan. Dintër një të tjetër, da? Okej. Pastaj, i ke shkruar në Facebook, kush jeni prezentu? Jeni prezentu dhe i kemi në lidhje, një dimi lidhje të reje, ka gjitë, ma ka quo, se një lidhje këmë bo, ma ka dërgu, se me qenë se asë një herë nuk kemi ro vegla pak, do të aprovojmë sot pak të shumë ku a dima për nuk di. Nuk i kemi ro vegla kur, pak ma pare 5 minuta. Okej, keni bo një provë këtë në përshë shumë. Shumë vogël, mendoj që do të delë mirë, nuk e di. Edhe takimi i parë, ju i jetës juaj është në Folk Ship Show këto. Si që është edhe me mu, për herë parë po takohë me këta dhe këta 2 milioni tjetën për herë parë. Shumë interesant. Sa është gjuhë e bukur që ka kjo. Shumë histori e bukur. Xhavit, ti ke vite që merresh me muzikën, aktivitete muzikore? Po. Unë se i ri, kam qenë anëtar i Shut e Galicës të famshme. Kemi pas koncerte shumë të mëdhaja, në pas për shembull një marrë një koncert tjetër në Prishtinë, 13.000 shikus. Aty kam qenë udhëhes me fyll, sepse fylli është udhëheci i orkestrës. E di që për herë parë udhëheci më thotë ti do të lush me fyll, është përgjithësi e madhe, ja. 13.000 shikus, sa soni bën as 300. Edhe nga vitit 82-84 kam qenë antar i Shut e Galicës. E ki edhe ti një mik të mduket, një Ajet Sarvadik, është që kam pasha zodhen bile burë zotni është. Burë zotni. Ato e kemi qenë, ka qenë ma i vogli aji. Edhe kur i harreshën me fyll, aji Tani mweke? Ma një mweke. E përshëndes Ajetin. E shëfë Ajeti nuk gabojnë që është burë i mija, nuk kalon në balë, dhe me thanë, ka dhirë për i shkallë. Ka qenë shumë e ri dhe ka qenë inteligent, i ta tritë ma shumë mojnë men, edhe e shqeqa kështu, pra, mirë po, e kemi pas shumë interes të mirë. Bravo. Që e përshëndes, se dikun është mberë në duket. Absolutisht po, mberë, është kryetari i shoqatës bashkimin, mberë. Instrumenta, sa instrumente luan Xhavit? Instrumente përgjithësi më flenë instrumente të frymor, fyll, kavall, mishnica, çiftelinë luajnë deri dikon. Okej. Kështu që nduhet sa instrumenta luan apo vetëm çiftelinë? Çifteli, sharki. Sharki dhe çifteli. Tashi, a mos e zëvendëson nduhe shytin, nduhe për nduhe, se ne kena pas legjendën e madhe nduhe shytin për çifteli. Jo? Tani po e thua për modestia, po i luan muzikët e ndojes për shembull. Ai luan. Nuk mundën me muzikën e në shuti dhe është. Nuk mundën me lujtë. Është vështirë me lujtë? Nuk vështirë. Okej. Se thash... Në thëna që e logjim, unë, personat tjerë... Tani ti po jep vlerat ati, normal i meriton vlerat, edhe i ka vlerat e respektet, po i ndjeri. Sa muzikës që
janë rrallë muzikantë që mundën me ka. Në ancën e muzikë, bazën mund të marrën, ka shumë instrumentistë atje që marrën shumë më mirë. Po, në ancët e muzikës më shujtit do mund një bërë. Do të një gjojmë pastaj, se nështë je edhe pak modest ndoj, edhe do na... Nuk më marrë me si... Ta shohim, se ndu për ndu, tash e di që na krahina jonë, zona jonë... Ka instrumentista shumë bukur. Shumë të mirë. Absolutisht. Do mbani shoqërinë tash Xhavit ju dy, si ishte takimi i parë sot? A kombinoj muhabeti, sepse edhe në shoqëni duhet me pasi kombinim muhabetit në qyshen e parë. A kombinoj sikur në Facebook ajo marrëdhënia ju i shoqërore, e mirë, e shëndosh, apo... Unë do të thamë vetëm një gjë që kur me një person komunikon nëpërmes sëngit, është një diçka madhe. Tu pa në sy. Ma thuj pak se kam qef shumë mirë këtë fjalët e vjetra. Kur me një person komunikon përmes syrit, tu pa në sy pa i ullë syt, apo? Pa ullë syrin dhe pa i full me guj. Kjo është problemi se ky i gjenë fyllit. Në qoftë se bëjmë një muzikë me qifteri, mund të komunikojmë, mund të bëjmë shumë një lizet, po kësë mundë, se ka... Ashtë me bëllë... A muhabeti po mendoj si shok? Të ullësh në tavalin, me prit radhën tonë në sivelin tuj që u përgzejt, edhe të komunikojsh me një pjesë që se ke marrë kur, të mërinsh me marrë 80% me realizohu dhe të muzikë, me Xhavit Roxhi nuk ashtë pa. Xhavit, ti shkon se Drenicak ka burra Drenica. Ka pas. Ja, edhe ka. S'ka? E shkullë. Po thua? S'ka ma? Pak, gjinët të. Gjindën ja? Shumë pak. Se dashta me e bo se ka burra dhe puka, Xhavit. Edhe puka ka burra. Qure? Kur dali një person prej puke, rrej pa marak me ta. Bë muhabet pa marak, mos ju tut, mos ke marak, se e ke të pastërt, sinqert, pa hile edhe të besës. Ta lish. Kjo është... Ne komunikojmë që 2 vite ma tepër mes rrjeteve sociale. Po që sot që në kësent... Tash i besoj që shoqëria ju, mirësia ju do shkoni të njëri tjetër, se Sloveni, Itali nuk janë më afër pak, do shkoni pak në Drenicë, pak në Çerez, në Puk. Ne kur këna bojë rrugë në armë, taku në Zvicrën. Jashtë zakonisht bukur. Ne kemi dëshirë i dashur ndu edhe Xhavit, me një gjuhë pak performancën tuaj, me një gjuhë pak veglat muzikore tuaja, me një gjuhë pak ato melodit të zemrës që do na i dhuroni sot neve dhe për shikuesit tanë.
Duart, respekt, bravo, muzikë shumë e mirë, është Shqipëria nona ime. Në fakt kjo është muzika e duhur për ju dy sot që jeni mas 2 viteve takimi i parë mes dy miq të njohur përmes Facebooku. Me çfarë të shkojmë tjetër? Ndue, Gjavit. Kësha lu nduën në atë me lusin Pukjana. Okej. Ndue, me çfarë do na vish tjetër? Një potpori Pukjane. Potpori Pukjana. Hajde tani gjojmë. Se kom harru krejt. Në gjënë potpori Pukjane. Lumë dora, lumë shingishtat, falenderit shumë.
momentin që më ka thonë e kam një vlla prej puke me marrë me veti, kom hyrë në Facebookun tonë dhe kom më ke lujt diçka me dy tela. Çka më lujshë me dy tela nuk e di. Me çifteli po një muzikë diçka interesante, a mundesh me na bëu diçka tillë? Patjetër. Këtu më shëngishtat. Bravo. Në nivelin time. Gjavet, hajde zamre se na ke arë prej Slovenije të dy, tashi këtë emision është për ju ky, nuk është për neve, ju i është sonte.
Shumë dora, Xhavit. Faleminderit shumë për performancën tuaj, për muzikën e mirë, për muzikën tradicionale malsore shqiptare, anës Dukagjinit mas shumti Xhavit, që i përdorim të instrumente. Faleminderit që keni marrë mundimin për të ardhur nga Slovenia dhe nga Italia. Ju sigurisht që janë miliona shqiptarë të na përcjell tash në këto momente nga gjithë bota. Jepni nga një mesazh secili. Xhavit i pari, ndu i dyti. Jo, është pak më vjetër. Xhavit nduhe i pari, Xhavit i dyti. Bashkimi bën fuqinë. Bashkimi bën fuqinë. Bashkimi bën fuqinë. Mesazhi i nduhe Kolës nga Puka. Faleminderit shumë. Xhavit i dashur një mesazh për shikuesit tanë. Unë thamë shkurt rrof bashkimi kombëtar. Ky e bashkoi, ky thot rrof bashkimi kombëtar. Atëherë nuk po lëvizim kështu sepse panorama është më e bukur, fotografia është më e bukur në Folk Ship Show, ne po kalojmë te një reportazh. Në fakt disa aktor, regjisor zviceran, të cilët do t'i kemi në Folk Ship Show, kanë luajtur një film të nënt shenjtores tonë, Nën Tereza, i cili quhet Kavita dhe Tereza, është luajtur tash dhe është promovuar në film festivalin e Cyrin. Në fakt kemi qenë në reportazh me ftesën e tyre. Ka 6 muaj që po na shkruajnë për të marrë pjesë në filmin e tyre. Nuk e di se çfarë filmi, çfarë është luajtur, çfarë thuhet, çfarë është vepra e Nën Terezës në atë film. Për këtë, kur të dali publikisht filmi, do të flasin njerëzit që e njohin më mirë veprën e Nën Terezës dhe do të jetë për livdata apo jo. Kështu që ne kemi qenë në reportazh me ftesën e zviceranëve, regjisor dhe aktor që është luajtur ky film në Indi, në Shkup dhe në Zvicër. Kështu që kalojmë në reportazhin bashkëmidianën. Xhavit Hoxha, faleminderit shumë që ishe në Folk Ship Show. Faleminderit shumë Ndu Kola që ishe në Folk Ship Show. Faleminderit ju, faleminderit gjithë, i përshëndes gjithë shqiptar, faleminderit shumë në Folk Ship Show. Zoti Trujt, faleminderit shumë, Ndu, faleminderit shumë që keni ardhur. Do kemi rast të takojmë edhe hera tjera në Folk Ship Show. Hera tjera me përmendje që të vi komplet. Është një grup vajza slovene që nuk flasin shqip, mirë po të gjithë akont i dinë shqip. Slovene që këndojnë shqip. Slovene që këndojnë shqip. Ha, mor Xhavit, pse s'm ke tregu mor Xhavit, ti kishe marrë sa të mora me vetëm. Sot ka marrë për me vlla. Bukur shumë, me vllahun kjo sot. Do na vish për vitin e ri ta bëjmë një program me slovenet duke kënduar shqip.
Edhe ta bëjnë një festë. Shumë interesante, gjitha janë gjuhën gjatë, se thot, nuk ka kam që nuk e din shqip, mirë, po nuk flasin shqip. Nuk flasin, po këndojnë këndojnë shqip. shqip. Sa vajza janë ato? 8. 8 vajza që këndojnë në fol shqip shumë. Falsë të Askund tjetër pa në fol shqip shumë me promovu. Okej. Deri javën tjetër, bashkë me Xhavit Hoxhën, me Ndu Kolën, me Filloretën, me Dianin, me stafin tim mrekullueshëm. Natën e mirë!